I urrej bebat, si ato që janë si Baby in Yellow. Se erdhët pra tek loja Baby in Yellow. Kush ma ka pa video në fundit, ata e din që unë e kom jetë qëtu. Bash që të fix kom jetë. Edhe e kum pa që te i se ma keni pëlqy dhe thash pse jo mos me vazhdu. Loja po na thot "Enter the apartment". Qysh me hi unë në banes, kur këshyre mas parti macja sa e keqe është. Këshyre mas parti qëfar sy ka macja. Follow the black cat. Me ndjek macën e zez. Oh my God, qka ka bot me tërmeta, qka u bu kështët. Beba kit. Where? Okej. Qyre shtikla kum ka ro? This is my shtikëll. Ku me lonë mëre, ha? Po thirë dikush. Like, go away, bro. Ma mërë se jom, ma mërë se tutna, se plus është not. Veç pak shqipet e mjetja u lizonës tepër e pas na qu diçka në ekstrem. Follow the black cat. The black cat. Ku o mërë maca? Qëtu a është? Jo. Atëherë maca pas ka shku qëtu. Oh my God, sa e frikshme loja. Follow the black cat. Qe, qe. Qe, maca. Hello, mace? Që kemi, mac? Se të kem bo të sy qështut? Po thot me i që aty a? A që aty duna mi jona? Hm? Qka po ndodh mëre kështut? Beba! Beba keqe! Oh! No! Ku jam tu ngjitë kështut? Pas na shku në hanë. Oh my God, në hanë jam tu shku. Ku jam tu shku mëre? Qe maca? Ma bre më. Oh my God. Oh. Quick as you can, follow me. Okej, po thot me vazhdu opet. Është shumë e frikshme loja, shumë horror. Qyre, për që ta thash, i urrej bebat që jonë si Baby in Yellow. Baby scary. E vetmja babe scary o që kjo, e vetmja në botë. Që ka me bo me këtë liber? A? Oj mojtë. A me jo në që aty a? Që ka me bo me këtë? A, mos duhet qëtu me qitë. Jo, atër qëtu? Atër qëtu? Place the missing books. Aha, duna me gjetë librat. Apo? Apo mëre? O i moc. Ku janë librat? A mund të shumë kallzu ti mu? Missing? Qa mërë kjo? No. Shqipet e mija duna mi gjetë librat. Qa janë më këta qekiqa? Oj që Losa, Los, hello Losa. Ku gjithka po na dalin rosat, shqipet e mija. Gjithka po na dalin. Mos janë, a që buk, a që, që, që libri. Okej, a du të me lonë qëtu? Edhe një veç na ka jetë. Mos o libri tjetër që tu edhe na se kena po. Që, bro. Du të mi la sy pa mirë tjetër herë. Okej. Që? Qenë ma derën tash mac. Oj mac, ku po shkon ti atje poshtë, ha? A moj edhe unë e marrë qëtu? Ku shkoj mërë maca? A shkoj qëtu? Oh my God, kom jetë. Po du të me ndreq këtë farë bojleri. Ha, qëto? Okej. Okej, a u hap nëjsen? Ha? Oh my God, po du të me ndreq bojlerin. Du të me shku të e nxehta më duket. Qëtu du të me shku? Atëherë qysh. Po di qysh me ja bo, bre? Qysh du të me ja bo, mëne? Veç pak, më s'du të qëta më marrë, jo. A, du të këtu mrena me shti ndoshta. Po s'po qelet kjo. Për të edhe një herë. Mos duhet diçka qëtu me na nimu neve. Play recording. September 14th, log 821. Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance. Research heavily impacted. Frustration building. Feeling lonely. Log end. Ej, hajt po s'fal shumë se jetët jetu mishti. Hajt shuj. Pe qkoj me qëta mos po muj me kap po se me qesës. Duna me gjet diçka. Duna me gjet diçka për me kap qatë senin. Po qka? Ku marr vesh unë këto sene, o vlla? Ku marr vesh unë si jam burr? Që janë këta hekra? Oh my God. Qka o mërë kjo shatë që thirët? Që një derë. A muj mi qëto a? Jo, s'po muj mi. Sokt. Oh my God. Që një libër tjetër. Për ta lu qëtu, se ndoshta nuk na vyn. Veç pak shqipet e mia vesa të gjej diçka. Ik mërë me këta farë. Duna me gjej diçka për me. E thët mi ka shti. E thët mi ka shti piktura. Thash ku më dul beba opet. Veç pak të gjej diçka për mos na. Jo, që kjo jo. Okej. Gjej diçka. Okej, nuk po. S'po gjej kur gjo, a du të me qej që to, a qka du të me bo? Ah! Oh! Qe? Qe mëre? Qështu po du të mi gjujt këtu? Një me qfa budallice one. Duhet këto gacat mi gjujt të këtë zjarri. Oh my God. Mos e kum qu shumë tash. U qe, u qe. Nice! Ha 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 ha. Hi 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 hi. Ta uroj vitin e ri. Ku jena të shku qështët? Ha bët me dit. Veç nuk po du. It's so scary. Veç nuk po du naj fytyrë e keqe me m'dal, okej? Për moc. Edhe për baby in yellow, it's okay. Se kur ja shoh trupin opet ka me m'shti me kesh. E dita, ma kam shel derën. E dita se qëto ku me hi. What happened? Oh my God, ku mjetë që të po më duket. Open? Ah. Kushu të kërsit? Mos kërsit se e thet mishtë, bark mishtine. U që moqa? Majt? Miau? Qka o kjo robot? Apo a më vinë mu që kjo robotja? A me i me tyja? U, ma e qa vogel. Insert a new battery. Oh, du të m'ja qit një bateri kësaja? Oh my God, sa cute. Duna me gjet bateri, shqipet e mia. Duna me gjet një bateri. Një bateri m'ja qit që ati robotit. Peta, qa pat që to? Ajo, kur gjoni me. Tu, locked, locked, locked. Locked. A qelet që kjo? Nice. A, ku ka kjo? Që bateria, që? Battery. E pse broken battery po shkruan? Box, okej. Besoj se që kjo na vyna. Që kjo besoj që është bateria i qati robotit. Ta provojna. Se s'ka bateri tjetër, veç kjo është. Ha që, fix. E qka bon kë roboti? Take robot upstairs for repair. Ha, do të me ndreq robotin. Do të me qu nalt edhe me ndreq. Hi, robot. How are you? Kena me qur robotin me ndreq. Te që kë kompjuteri, besoj? A qka o kë? A që qëtu më duket duhet me lo robotin. Që? Connecting! Connecting! Që kjo roboti besoj që ka më kuni joni edhe ka më kuni mirë. Ka me na tregu nëse. Ah, e prisha. Qëtu? Okej. Pa e të për mua 100 herë për njajtën. Ah. Qëtu? Qështu? Edhe një, edhe një, edhe një. Charged. Qe? E ndreqëm robotin. Hello, robot. Plug it in it. September 14th, log. Po, nale këtë farë. Qëtu? Ua, që ke... U, që na ka bo një zemër që për një mujna. Ah. Shumë cute. Ha, tash roboti po shkunet, a? Okej. Ta lojna tash këto robotin qëtu, se po thot me shku qëtu mrena. Ku qëfar veni? Open. Qka mërë kjo? Qka e mërë këto sene? Besoj se get the booster. Besoj që të jonë të robotit që u moj ku me të qaj veni, bre? Jo, qëtu jo, qëtu. Qëtu më s'du të me lon, po. Që lo sa opet? Që ky libër? S'po di që na vyn. Që ka tash? Qëre far plushi? Kush me donë qëta m'ja bli? Me e falu në këto e gjuj. Shumë është i keq. Doll making volume. Që sa dyrë knenaj. Pick up door stop. Kjo na vyn, për me lunë të dera, mos me na mshil derën, se ajo beba gjithë po vjen po na mshil. Që që të posh me lunë. Super. Edhe hajde robotin tash ta marrim. Ta lojna qëtu, më s'duhet. O labat, për më s'duhet ma shumë qasi me marrë. Që kjo? Jo. Ha, që? Okej, ta shyrëm tash. U, për ndreqim. Jena të e ndreq robotin që këtë tash fluturon vetë, apo she? Tash kë vetë rrin. E ku me hi, where did he go? Po valla bashku u shku, tash aj ku me shku na? S'na u ka qelë naj derë tjetër. Që kjo, locked, jo. Armor, s'na vyn. Where did he go? Something goes here. Ku u shku me kë robot? Më s'duhet tash na me gjetë robotin? Jo. Ha, që roboti? Press button, press help new... Oh, po duhet me... Ah, po më kallzon çka me bu. Duhet me marrë një kësi. Wow. Mos po zhurm. Veç, që na kam shil derën. A, beqeni. Prit, prit, prit. Duhet... Qa ke, që kjo më duket, ha? A jo, veç ta shoh edhe njerë. Asi, ku me gjithë më qasi. Këto jo. Ha, që? Okej. Na? Ah, këti mja jep edhe kjo ku me di se qka po bën. Po shkot me ndreq liftin. Oh my god, a thashë roboti është i mirë dhe po na ndihmon neve. E ndreqi liftin, besoj tash më i me shtypa. Ah, tash këto për lyp. Ah, për që ta ko kanë këto sene, se po kom dit. Ky për ndreq liftin që, tash këto për merë. Ky për pin. Ah, për mush energjin ky me që ato. Najsen tjetër që po dënë? A mi me shtyp këto? Jo. Harmer, që ku është? Mere. Tash po shkoj me ndreq opet. Besa mirë është me marrë një qësi me veti për çdo rast, po nuk muj. Me pi roboti jem. Se fuqin e mbush. E ndreqi liftin për shatë zotin. Po, valla, këshyre. Wow, halali koft. Ta qeli tash. Hajde. Bravo, bre, ndreqi liftin. Oh my god, beba! Që beba! Që beba! S'knej sa e lezeshme që shpej qëfar trupi, a knej ftyrë, qëfar syve se e mrapsht. Për ta shta qeli. U, që roboti jam, për ju jetë lujet. Hi, you so cute. You so cute. Tuk, tuk. Okej. Explore. Explore, po thot. Që kjo s'qelet, a? Aha. Me explore, okej, ta explorin. Locked, locked, locked. Që kjo? August 15th, log 6. Ik bëte se që kjo burë kër po fol letët po të shtin. Që të mos ka nej sen? Open? A s'po qelet ma shumë, a? Wow. Ku kanë prish dyrt. Tash të që shto të besoj, robotin me lunë që tu. Edhe dera e hapet. Thank you, robot. You are the best. Ooh. Take a look around. Qëre një. Oh, që maca! Oh my God, që maca! Mos du të me qelun e që murin. Veç pak. Që ky po i ujit të këpurdhat. Me bo langin e kaltër me të kuq, po del pink. Edhe me aja bebes me pi. Besoj që. Aha. Mos kena me shnosh më na beben me aja ka të keqtin. Që? Langi kuq. Që kjo është? Kjo është. Apo këta me shtyp, jo? Këta? Këta? Jo. Ta këqyrim një që ka koka kjo. Okej. Qfar lule keqe. Oh my God. Këtu qka ka? Toys. Aha. Që kena me bu tash në këtu? Mos kena me marrë një shishe. Me lon. A, jo, veç pak. Një shishe, me lon. Veç pak. Libri po na kallzon. Duhet që të longin e kaltër bërë dika me marrë veç pak. Para të lulja me shku. Ha, lulja për na jep ka që to, a? Prit. Oh, qe? Aha, kjo lule kishe pe ujit, edhe qe kjo? Ah, okej, tash për kuptoj. Këto duhet me qitë që to. Për mu bo longi kuq me kaltër edhe bohet pink. Okej. Qështot? Tash, a qe, u bo pink. Tash edhe këto. Edhe kjo shkon qëto. Hajde. Kjo pink po na vin për atë beben. Mja e bebes nështë. Need bottle. Qe, bottle. Okej. Oh! Ea! Kush ka ardh? Oh my God. Ka ardh ajo e keqja. U, që beba? Hi baby, you want to drink this? Pa bebe. Atë mos. Look a key, feed the baby. Ah, do na mja marr. Do na mja marr Chelsea. Oh my God, qysh mja marr? A, qështu të mos duhet me qel derën? O, mos ka i moj. Ha, që Chelsea? Ha, e mora. Ha, e qela. E ti beb ku të me nejt? Ti rri qëtu. Ulu që të. Se opet po më dhime, veç beb që je. Unlock the library door, search the kitchen. Ah, duhet kitchen. Që ku është kuzhina? Që ka me bo tash? Oh, jo. O pula ka rënë tokë. Të qëtu. Okay, search the kitchen, attack the handle. Handle. Veç pak që po qëtu. Kështu po na del naj kush prit. Ta mëselim delen. Hi, robot. Mos duhet qëto me marë? Që pa? Qa o që kjo? Oh! Kthej mëre! Oh! A, që ku është? Që ku më ka qitë, okej. S'duhet që tu me qitë, të kjo tjetra. O, me qitë pullen, qka me buat? Më duhet me pjek mëre? Prit. Pula po pjeke. Fluturoj pula. Ku met për pula? Që pula? I, bira bira ko ka bo. Het mëre këtu, pjeko. Ton kjo pule, ej. Cooking, let's cook. Që ka qka vallë. Pula po gukcan. E, që ka bo mërë kjo pulë shtu sa e keqe? O të beb. Qa po më këqyr ti, ha? Qa po më këqyr? Qa ki? Qa ki? O shejtan i vogël. Qëto mërë më zdut me hi? Oh, e mor beben. Oh, e mor beben. Ah, që qelsi? No, unlock the library door. Oh, du të me marrë që të qels. O ti robot, apo më ka zonë që ka me bo? Unlock the library door. Oj, beb, që po kesh? Më zdut me beba me shku pe që atje. Bere më i qelësin kape. Jo, valla, s'pe merr qelësin. Aha, kjo po thot tash. Qëto? Ah, më zdut kënenaj. Për të veç pak, ta marr beben. Hajde beb. Më zdu është e qëto me shku. Hajde. Më zdu që atje me shku, s'po di. Jo. Ka du të më shku mërë kja beb. S'po di kjo beb ka du të me shku. Ku dush me shku më i ti? Ha? Ku dush me shku? Për të veç pak. New bottle. December 1st, log 160. Shuj be. So the jump. Veç pak se që kjo susla më do këtë konë si magnet për... Që? S'du të mja jep? Tash kjo besoj që e merr këtë qelsin. Për të veç pak. Hajt. Shko që atje beb. Shko merr ma qelsin. Besoj që e merr qelsin e gjelbërt. E mor. Po valla e mor. Ha! Bravo beba vogël. Ku a qelsi? Që të qelsin? Ku e la qelsin? A që qelsi? Tash këto du të me hap. Mos ta lo për beben qëtu se pa lidhje. Ullu që aty. Ta hapim tash këtë derën. Që ka më kjo? Roboti më s'du qëtu me qitë. O, robot. E që këniraj. Bolli ujit e lulet. Këpurdha. Rriti qëtu. Rri mëre qëtu. S'po bën, me lon. Që ku me bu këtu? Follow the black cat. Find a way up. Find a way up. Që ajo maca? Mos du na që të libër dika me qitë? Shpak. Hej, hej. Që beba? Që beba ku ku ka kun? Qka du të me bo mërë këtu? Diçka duhet me bo shqipet e mija, qka o që kjo? Ti provojna njerë kodët kështu. Huq. Huq shqipet e mija, ti provojna. Oj, beb! Që mërë beb apo më gjun? Oh! Oj, beb! I për shqipet e mija, ethet pështini fartë këshyrë me tik, me që po të gjuj pi atje, budallica vogël. Qysh ke be kodi? Ah. E qela. E qela shqipet e mija. Ata më falë edhe robotin. Hajde o robot, hajde me mu se po tut na vetune. Open. Qa ka këtu? Oh my gosh, shqipet e mija, kush të këm menu që babe. Kush se kom menu që Baby in Yellow ka mu konë që ka që keqe. E keqe e kum di që është, po që ka që keqe, bro, o ty, o veç i e beb se të kisha kallzun e ty. Discover the secret of photography. Photography. Qfar sekreti ka bre fotografi? Okej, okay, No film. No film. Oh. Ko ka një sekret shqipet e mija këtu? It's broken, po thot. Duhet me gjetë një sekret që tu është. Mos ka në libër që po na kallzon? Jo. Open. Që? Okej. Qka janë më këta foto kështu me t'i shti e thet. Qëta më du, qëta me ullë se ndreqa, po. Nuk ko më najsen qëtë. Jo. Okej. Qa kjo? It looks dead. Maybe there's some way to restore it. Oh, duhet atë roboti një me marë. Ah, ai roboti e ujit. No. Ose najsen tjetër, s'po di bre. Kush mundet me e ujit që ta? Roboti së këto shqipet e mija, amo. Veç pak, mos duhet për ta marrë një qësi. Mos duhet me foto. Mos duhet me foto, me kod. Lulen. Ta mshili derën, se puna që për mshili derën është se kjo dhoma që me të kuqe duhet më konë tërë për mi bo këto fotot. Qe, po më do këto të e ndreq, tash duhet me shti këto mrena. Qe, se kjo e ndreq. Okej, lock. Ka për mërë derën. Okej. Qe e ndreqe, tash ta qes qëto qëto. A u ndreq? Okej. A, që kjo pink. A, tash vjen roboti, besoj. Qe roboti? Bravo, robota, o zemrën to. Prit, tash roboti e heki. A, u bu e gjelbërt. Brew the next again to vet. Tash më duhet që ne i më shku. Kjo, këto duhet me qite ato tjera të bëshipe. Edhe në ato që i kum bo të kuqet, kaltër më doket. Që ka dole jo pink. Ku kum brajve, a qe? Qe ky veni? Që kjo beba her këni her anej po shkon. Qe qëto duhet me qitë këto? Qështut? Edhe me dhez. Okej. Edhe këto besoj duhet, ha? Duhet mix edhe këto tjerat me dhez. Po, qështu? Ah, fix që kjo është. Hajde be pije. Oj be buq. Po ti haje të loa qa. U ta mil. Follow next. Dhe që to vend, se nuk e po shiq këto, që to duhet me qitë. Hajde. Qyre tash, qyre tash është bjen beba. Opa, na qeli derën. GG, bravo, robot. Ku kena dalë sa bukur. A, sa cute që to. Që beba atje nalt. Explore the garden, find the regent flower. Po do fna me gjithë një lule. Mos e qajo, mos e qajo lulja, që? Pret. Tash vjen roboti. E. Oh! Oj, beb! A ti qështu po bëna? Stop the baby. Oh my god. Qysh me stop the baby? Bebot! A, qysh me mbrojnë? Qëre mëre? Stop the baby, qysh me stop? Mos, oh my god. Mos ka naj mënyrë tjetër me stop mëre këto? Ah, mos duhet prit. Mos duhet më shku ti që kjo? Okej, me qiq të topin. Edhe me gjujt beben. Gjuje! Bravo! Tash topin tjetër. Hajde një. Gjuje, gjuje, hec. Okej. Qe, qe. E kapa beben. Hajde ti këto. Aj, bebuj si vogël çka je ti. A ti des të mu që s'të ma bo, a? A, beb? Petash, ta koll. Ta thirë pet këto. Ku e roboti? Qko bu mëre? O pet beba nuk o ka. Ah, më s'duhet të shpejt me ja hi bebes, prit. Prit ja hi bebes shpejt. Më s'duhet me bebe që të më shti më shipe, prit. Po valla qëtu ku ka duk me shtia? Oh, po kanë gjëna. Valla le t'kanë, se bebe keqa është. Nuk është bebe mirë. Hajde ta shti. Hajde robot. Bravo, aq kë roboti sa i mirë. Shyqyr që e kom drejt që të robotin, bile e kom një shok. Pick up. Nice. A qile tash dera? E këto ku duhet me lon? A, një me, këto duhet te ajo. Te ato tjerat ku jonë. Tash duhet me shko pet mrena. Beba keqe! O të më bo nervoz, gjithka o të më dal. Tash, qka u bo? Okej. Oj beb, qka më bone? Qka u bu me mu shqipet e mija mos jom trullos. Mos më mi, jo marrë met. What happened? Po thëm. What happened? Kuku. Ha, që kjo sfera? Do të më shku me marrë sferën. Inshallah s'na ik tash sfera. Ose inshallah s'na del në kush. Give me my sfera, bro. Unë e mora sferën teme. Oj, beb! Ethet me shtine. Qëto du të me shti? Ah, haha. Që roboti, që roboti që ka pipa discover final potion reside brew the pain. Pe tash, a moj këtash unë këtu, qështu, qështu, qështu. Okej, okay, këta qështu. I love you! Po ma qëtë zemrën, se i mirë. Hajde. Po kjo opet magnet. A mos duhet veç pinkin me ja bjep. Gabin me kena bo shqipe, veç pak. Mos duhet me bo ngjyrën yellow. Pink s'po bon, e kuqe s'po bon, kaltër jo, gjelbër jo, atëherë yellow na ka jetë. Masi edhe kjo beba është baby in yellow, që amër kjo të ethet më shtini. Qysh bëhet, më duket e kaltër ta bëhet me pink. Më duket bëhet e verdh. Mi përzi pink me kaltër, a që? Po, valla e verdh. Oh my God, I'm so smart. I'm so smart. I'm not for this world. I got it. Ik më ide atje. Që e shqipët e mija? Që e beba? Mshel një syt tash. Për me mshel një syt. What happened here? Po po sa e keqe beba. Feed the baby the. Find the way upstairs. Kuku. Ku rrimë të atje ik. Kuku qka me bo mër tash? A tash u zhduk beba. Mos u shku mër që atje. Që do ma bebe. Shqipët e mija qka u bo mër e beba angry. Oh my God, beba! No! Qka do të me bo? Cat the basement from kitchen. Oh my God, do të me shku në kuzhinë. Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, du të më shku në kuzhinë, ku e kuzhina, du të me marrë këtë. O! Së më ka tu, du të me marrë këtë farë cuslën. Se kjo cusla, e din, e bon beben, ja hek ato të keqtin. Ja hek të keqtin që e ka kop temperatura, shqipet e mija. Temperatura e ka kop, s'ka kur gjo beba, temperatur, pije qëto, hajt. Oh my God. Open. Cële be busi po flen tash? Jo. Kjo? Okej, që kjo është e para? E dyta? Edhe e treta? Që? E ullëm shqipet e mija. Që ka ndodhë tash? U, që beba? Hello, baby! Oh my God, u bo për të keqe beba, no! Okej, po du të më shku poshtë. Du të më shku poshtë, edhe me kap ndoshta që të sferën, s'po di. Pick up. Që beba u pet beba u pet u po e keqe! Oh my God, kë i keqe! No! No, kë i keqe! Oh my God, no! Bro, kë i keqe, no, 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 no. Atëherë, qështu, qështu, qështu. Oh my God, du të më mshel derën, mshel derën. No, e, no, e qeri derën. A, që ke seni, që ke seni, që ke seni të mbron. Oh my God, ta, çka me bo, çka me bo, çka me bo, o robot, o robot. O, o, po më qo roboti, po më doket. Po më qo roboti. Okej, po më qo roboti, oh my God, no. I'm not scared. Oh my God, që e mija, çka me bo, s'po di. Në shkalla, në shkalla, poshtë, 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 shko poshtë, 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 ku farë ftyre keqe. E urrej që ato, unë shumë tutna për qasejna. Okej, që të nështë du të me i, se që atje kë e blokume. Who is talking? O, dal jashtë, dal jashtë, dal jashtë. A mo që kjo sfera e keqe është? Kjo sfera. Not safe to pick up. Not safe to pick up. Qysh me pick up? Qa o kjo? Mos duhet që ta me e qitë si mbrojtëse, prit? Po. Ah, po duhet me search the garden for the missing. Aha, okej. Që, duhet me kontrollu kopshtin për m'ja qitë këto sferat. Ah, veç dy ko kanë. Ku? Qka u bo? Oh my God! Give it to new. Give it to new. Fuck it! Far ftyret keqe! Far ftyret keqe për shqipet e mija. Mos duhet më këtim, ja jep give it to new. Ah, ja jep. Oh my God. Ja jep pak ti. Okej, shqipet e mija, nuk jom të dit ka me shku, që ka me bo. Kjo, po thot që du të me qitë qëto sferën në burë. Mos duhet që to me shku më. Oh my God, opet u qu kjo, no! U, roboti po më shton, qëte, qëte sferën, qëte sferën! Oh my God, roboti t'ja o zemrën, o të pështu. Okej, që ka buhet? E kaltër. Kur është e kaltër është e mirë, se e kaltër ta më do këtë zhdu këtë farë keqësinë këtu. Oh my God, oh my God, që roboti sa shumë. No, robotin ma myti. No, po e. No! Po vjen të une. Oh. A, e myti ha? Ma ka myt robotin, shqipe. No, që janë zemrën e thyme. No, he saved me. No, do not open. Qka me bo ta shumë me këto? Shqipet e mija nuk e di qa u të u bo. Mos më thuj që po rikthehet ajo opet. E mora sferën. Mos duhet qëto me qitë? U, roboti më ka shku. Tash jam vet. Kjo po do kësi ai sy një bebes. Që kë guri. Qka do të më bo mërë tash? Atë poshtë ka shkru "Do not open". Qka më del këtu? Keep door sealed. Oh, kjo sheja e bebes. Oh. Baby in yellow is coming for me. Look, this baby is so bad. O, s'ko ka fish një beb. Oh my God. No. No, shqipe qëre që ka të po. No! Oh, Why did you bring him here? Aj burri, po më thot, pse i ki pruat bebe në pet këtu? Not this time. Not this time. Kush ke qaj burri, shqipet e mia? Ta vazhdojna edhe pak, më do ke jena ka fundi. Kush ke qaj burri? Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have One. new message. Hello and congratulations. Your Okay, na të application has shkupet, been duket e successful. apartamenti and we're jonë. very pleased to welcome you to the Crown Childcare family. Report to E reception të më for qenë, ma sotin orientation. kat, kokna 12 Your kat, journey with nështë. us starts today. Oh my God, kush ke qaj plaki bre? Start your first shift, log on the computer. Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare. Thank Let's get you. started. Good morning and Log on to welcome. the computer to print your contract. We encourage you to Turn read on. each section carefully before signing. Okej, po më thot me hin kompjuter. Me shkru një kod. Çfarë kodi më me shkru këtu? Po të fka me gjetë një kod, a? Something. Have you tried the note on the side of the computer? Shqipet e mia, po thot me gjetë një kod. Nuk po di çfarë kodi, po çka më kjo pare? Veç pak, mos ka qëtu naj kod. Jo. Mos duhet që të pare me shti. Ha? U, 1895 ku ka kodi. Që mërë kodin ku e pas na pas të kompjuteri, se kom pa, prit. 1895. Email. It's your first day. Print contract. Ku u prish? Printi u prish. Nalu, ej. Print your contract, ha, që? Need a pen. Që peni? Welcome Okay, to the place your family, contract in the employee care hatch. 225. Place your contract in the care hatch and collect your employee card. Okej. Tash. Into clocking machine. Po thot me qitë e clocking machine. Ku është më kjo? Veç pak ta gjej që ato. Ha që qëtu. Dhe po apet. Look at this baby! He is bad baby! Feed him, play with him, keep him smiling. Your profile will be pressed here to start. Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being. I don't You can want to start play some with light this baby. entertainment. Toys have been provided. I don't want, s'po du me lut me këtë beben. Play with baby. Qka me lut me ty? Më duke shqipe loja u kry, po tash veç po më thot me lujt kot me beben. Haha. Po, më duket loja u kry shqipet e mia, po më thot me lujt kot me beben. Prit veç pak. Open. A s'ka vlla bebe tjera veç kjo na ka jet neve. O bebus, mos më njek me i mu? Që qysh po më njek beba? Ha! Okej, hajde të marr pak qëtu. Entertainment has its place, but his growth is essential. Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him. To change him? Find bottle, po thot. Find bottle? Ku me gjetë tash unë një shishe, po thot me gjetë? Mos. Paska dhe net me shkua? Këtu ku flem beba? Këtu që bottle? Ah, që bottle? E bebo se gjeta. Go down to slide. Uhu! Okej. Feed him, po thot. Hajde, bebos, me pi. Ha ti, bebe keqe. Change the baby, but the baby changing table. Po qysh me change, moj? Ha, që? A daily evaluation is critical to monitor his progress and development. Qëtu me shty bebe na? Kuhu? Ka po shkonoj beb? No! U kall beba! No, e kalla bebe të toket. Oh my God, që një shipi beben! Që mërsa e keqe u bo? O, rri që aty, kur mos u kthe? Ting, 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 tang, ting. Tung, tung, tang, tang, tang. Aha. Tung, tung, tang, tang, tang. Ha. O bebos? O bebos? Qka po bëhet për ty? S'po di shqipe qka. Që kjo beb s'është normal. Kush e ka bo? Zoti hajr. Ku a mër beba? Ku a mër beba? He's not Është ti me quite ready flet yet. beben, take him Take him to bed. upstairs and tuck him into bed. Ku. Hajde me qit me flejt. S'po di. Ku e ka kjo këto? Pick up. An adequate first shift, employee 225. You've earned yourself a crown sticker. Proceed to reception and clock out. A, që shipe, qëto do të me qitë kartën? Me marrë qëto? E stick it to a branch of the progress chart. Progress chart. Day 2, po thot. Oh, qysh po shihet, loja po u vazhdoj ka. Do me find the baby. Loja po vazhdon, shqipet e mija, ko me ndu mos që kjo fundi. Amo, masi po vazhdoj ka loja, po du me lon për pjesën e tretë me vazhdu nëse normal ju pëlqen juve. Ky ka qenë fundi i kësaj video, nëse ju ka pëlqyer bëni një like, comment, subscribe, ju dua shumë. Bye bye.